Nga kjo e hën kanë hyrë në fuqi tarifat e reja për të pajisur me leje drejtimi. Vendimi i ri ka bërë që shoqata e autoshkollave në Elbasan të protestoj duke bojkotuar punën. Askush nuk u paraqit në testimet e planifikuara me kursantët. Drejtuesi i shoqatës autoshkollave në Elbasan, Alim Lula, e quaj titin zare vendimin e Ministrisë e Infrastrukturës për të rritur tarifat e patentës, teksa tha se koston do e paguajnë qytetarët. Nga sot një kursant do të paguaj 15.000 lekë të reja më shumë për të pajisur me leje drejtimi. Ky ndryshim është bërë në titin zare, pa marrë asnjë mendim nga grupi i interesit. Ta dinë qytetarët, mos mendojnë se këtu do i paguajë autoshkolla. Dhe është afërsisht 150.000 lekë të vjetra shtesë mbi tarifën ekzistuese. Ti themu qytetarit sot që ti zotëri do paguash 150.000 lekë më shumë, s'të vjen asnjë. Taksimi i profesioneve të lira për fshirë dhe autoshkollat duke filluar nga 1 janari ishte një tjetër pikë e kundërshtuar nga drejtuesit e autoshkollave në Elbasan. Ata shprehen se këto masa po i çojnë drejt falimentimit. Biznesi ynë është parashikuar te biznesi profesioni lir. Jemi pronar, por kemi edhe të punësuar, kemi inxhinierin që është drejtuesi teknik, kemi edhe instruktorët. Si mund të jemi ne profesioni lir? Përderisa janë rritur 4 fish apo 5 fish tarifat që ne punojmë, atëherë rrjedhimisht drejt asaj do shkoj. Drejt falimentit. Në Elbasan operojnë rreth 33 autoshkolla, të cilat ndajnë të njëjtin shqetësim. Drejtuesit e tyre thanë se nëse nuk merren parasysh kërkesat e tyre, ata do ta përshkallëzojnë protestën. Ne kemi lënë një avafat drejtorisë përgjithshme, nëse nuk reagon, ne do përshkallëzojmë pastaj Tiranën. Do shikojmë si do bëjmë.